Katër antarët e celulës iraniane që do të kryente një sulm terrorist ndaj kryegjyshatës botërore në Tiranë janë shpallur në kërkim policor, ndërsa antiterrori po mban në nënvëzhgim persona të tjerë në Shqipëri që dyshohet se kanë lidhje me këtë celulë. NATO mund të ndërtojë një tjetër bazë ushtarake në Shqipëri përveç asaj të Kuçovës. Ministria e Mbrojtjes i ka prezantuar Komandës Supreme për Europën një plan për modernizimin e Pashalimanit me qëllim që ajo të përdoret nga Aleanca. Parlamenti Evropian miraton me shumicë votash një rezolut për mbështetjen e negociatave me Tiranën dhe Shkupin. Kryeministri Rama thotë se gjatë një bisede telefonike me kancelaren Merkel u vendosën pikat mbi i për këtë çështje. Majoranca deklaron se drafti i saj për reformën zgjedhore e kthen qeverinë në qeveri teknike 6 muaj para zgjedhjeve. Opozita brenda parlamentit e kundërshton, ajo jashti thotë se reforma është çështje e partive dhe jo e parlamentit. Vitin e ardhshëm qeveria do të ulë me 5% tatim fitimin për biznese që investojnë në fushën e industrisë së makinave. Paketa fiskale parashikon edhe mbështetjen e ndërmarrjeve që investojnë mbi 1 miliard lek në vendin tonë. Zbulohet origjina e 39 emigrantëve që u gjetën të vdekur në një kamion në frigoriferik në Britaninë e Madhe. Policia thotë se ata janë të gjithë nga Kina dhe kanë udhëtuar 8.000 kilometra në temperatura që shkonin deri në minus 25 gradë. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30 minuta. Do të njehemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Parlamenti Evropian miratoi sot me shumicë dërmuese votash një rezolut në mbështetje të hapjes së negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në debatin e zhvilluar ndërkohë, bllokimi i hapjes së negociatave u konsiderua gabim historik. Shumica dërmuese e Parlamentit Evropian votoi në favor të një rezolute në mbështetje të hapjes së negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Me 412 vota pro nga 578 që ishin prezent në sallë, Parlamenti kërkon Këshillit Evropian të marrë një vendim sa më të shpejtë, ndërsa shpreh i gatshëm edhe për ndryshimin e metodologjisë së procesit të zgjerimit. Duhet pasur parasysh përparimin në reformën gjyqësore në Shqipëri, e cila përcakton kushtet për të përmirësuar pavarësinë, përgjegjshmërinë, profesionalizmin dhe efikasitetin e institucioneve gjyqësore të vendit dhe që rrisin besimin e njerëzve në organet gjyqësore. Në debatin që i parapriu rezolutës ishin të shumtë zërat që i konsideruan refuzimin e çeljes së negociatave të gabuar dhe zhgënjyes. Shqipëria e Maqedonia e Veriut nuk duhen akuzuar, ata bën gjithçka që u kërkuam të bëni me mos më tepër. Janë bërë reforma mbreslënse në Shqipëri e Maqedoninë e Veriut, në drejtësi, në luftën kundër krimit të organizuar. Mendoj veçanërisht për Shqipërinë kur përparimet kanë qenë mbreslënse. Bashkimi Evropian kishte mundësinë që të tregonte përgjegjësi dhe pjekuri politike, por ne dështuam mjerisht, dhe ky dështim dëmton imazhin e Bashkimit Evropian në rajonin e Ballkanit. Është një gabim historik dhe kaq zhgënjyese për qytetarët e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. President Macron, ju jeni shumë i izoluar në qëndrimin tuaj, por Parlamenti Evropian do të ndërtojë një urë me ju. Por ju lutem, President Macron, korrigjoni gabimin që bëhet me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Por kishte eurodeputet që patën kritika për të dyja vendet. Beide leiden unter fragilen institutionen. Të dyja vendet kanë institucione të brishta, probleme me shtetin e të drejtës dhe respektimin e standardeve. Gegenüber einer weiteren Einwanderung mit all ihren Problemen haben. Albania and North Macedonia. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë probleme me krimin, korrupsionin dhe shtetin ligjor. Ne nuk duhet u japim shpresa të kota vendeve që nuk plotësojnë kushte për hapjen e negociatave. Who do not really fulfill the criteria. Europarlamentarët theksuan se nuk e pranojnë qëndrimin francez për moshapjen e negociatave. Ata vunë dukje se e kuptojnë nevojën për reforma në Union, por hapja e negociatave me këto dy vende nuk është kërcënim për Bashkimin Evropian. Kryeministri Edi Rama ka zbuluar në rrjetet sociale detaje nga një bisedë 45 minutëshe me kancelaren gjermane Angela Merkel.
Rama shkruan se me kancelaren u vendosën të gjitha pikat mbi i për ecurinë e mëtejshme të përpjekjeve të përbashkëta për çeljen e negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Kancelaria rinënvizoi qëndrimin e Gjermanisë në mbështetje të Shqipërisë, thot Rama, që e mbyll me një falënderim për kancelaren Merkel. Komisioni parlamentar i reformës zgjedhore është njohur sot zyrtarisht me propozimet e ekspertëve të Partisë Socialiste. Damian Gjiknuri thotë se dokumentacioni adreson shumë problematika dhe se qeveria kthehet në teknike 6 muaj para zgjedhjeve. Komisioni i reformës zgjedhore është njohur me propozimet e ekspertëve për 4 çështjet e para të reformës zgjedhore: financimin e partive politike, barazinë gjinore, administratën publike, si dhe monitorimin e fushatave zgjedhore. Bashkëkryetari Damian Gjiknuri, pas mbledhjes me dyert të mbyllura, e cilësoi draftin si dokument i cili adreson problematika të mëdha e që ka gjetur një mekanizëm që vendos nën kontroll qeverinë sa i takon përdorimit të administratës publike. I vë detyrim qeverisë që për 6 muaj të raportoj për çdo lloj aktiviteti dhe është një komision qendror i zgjedhjeve i cili vendos nëse do të konsiderohet aktivitet me përmbajtje politike elektorale ose jo, duke kthyer de facto qeverinë gati si një qeveri e gjysmë teknike, do ta thoja. Bashkëkryetari socialist shprehet i hapur dhe për përfshirjen e propozimeve të opozitës jashtë parlamentit, që po punojnë të pavarur në selim blu. Nëse ata do të përgatisin draftet të tyre, duke dhënë dhe OSBE-s dhe jo ne në mënyrë drejt për drejt, natyrshëm, ne do t'i marrim parasysh dhe mase do të jetë një rast i rrallë ku dakordësia e kodit zgjedhor nuk do të shtrihet vetëm në partitë parlamentare, por edhe në partitë jashtë parlamentare. Por ndërsa komunikimi i socialistëve me demokratët jashtë parlamentit duket se po funksionon edhe pse në distancë, ai me opozitën parlamentare po has në probleme. Propozimet e ekspertëve, bashkëkryetaria Rudina Hajdari i cilëson si përfaqësore dhe thotë se nuk do të votojnë asnjë draft ku nuk përfshihet ndryshimi i sistemit. Nuk do miratoj gjë absolutisht as në parim në lidhje me këto rekomandime deri në momentin që ne do kemi një propozim konkret për ndryshimin e sistemit. Ekspertëve të komisionit ju është lënë detyrë që të hartojnë paketën e 2 të propozimeve, ku përfshihen çështjet e administrimit të zgjedhjeve. Paralelisht me Komisionin e Reformës Zgjedhore, Opozita e Bashkuar ka organizuar një tryezë me ekspert ku janë diskutuar propozimet të cilat do të finalizohen në një dokument alternativ. Pas mbledhjes ndërkohë, përfaqësues të saj thanë se reforma elektorale nuk mund të jetë çështje e parlamentit, por e partive politike dhe se i vetmi mekanizëm për bashkëpunim është ngritja e një strukture me përfaqësues ndërkombëtar. Refuzuan të merrnin pjesë në Komisionin e Reformës Zgjedhore, por ekspertët e opozitës u mblodhën në selim blu për të diskutuar mbi propozimet e tyre, që do t'i paraqesin në një draft alternativ. Reforma elektorale për opozitën nuk mund të jetë produkt i Komisionit Parlamentar, të cilin e quajnë ilegjitim, por vetëm e partive politike. Në zgjedhje nuk merr pjesë Parlamenti i Shqipërisë. Në zgjedhje marrin pjesë partitë politike dhe do duhet të jenë partitë politike që me konsensus të përcaktojnë rregullat e lojës për pjesëmarrjen e subjekteve zgjedhore në zgjedhje. Udhëheqjen e reformës zgjedhore nga ndërkombëtarët, opozita e sheh si një garanci dhe mekanizëm për një proces të vërtetë. Ndaj dhe mazhorancës i ripërsëriti kërkesën për të marrë në shqyrtim propozimin e lënë në tavolinë. Presim përgjigje nga pala tjetër mbi propozimin konkret dhe të sinqert që ne kemi bërë. Është detyrë e qeverisë, nëse do të kishim një qeveri të përgjegjshme, që të bënte pjesë të këtij procesi opozitën. Për sekretarin e përgjithshëm të demokratëve, më shumë se sa ndarja në faza e reformës zgjedhore, rëndësi ka produkti final. Qytetarët shqiptarë duan që t'jetë vullneti i tyre që përcakton qeverisjen e nesërme të vendit. Dhe jo siç ka qenë deri tani, që qeverisjen e vendit e kanë përcaktuar paratë e pistat krimit dhe bashkëpunimi apo përfshirja në zgjedhje e krimit organizuar. Në tryezën e ekspertëve, opozita u dakordësua për 2 çështje, ato të financimit të partive politike dhe administrimin zgjedhor, për të cilat nuk jepen detaje. Policia shqiptare ka shpallur në kërkim 4 antarët e celulës terroriste e cile kishte planifikuar që të kryente një sulm në selinë e kryegjyshatës botërore Bektashiane në Tiranë në mars të vitit të kaluar. Ndërkohë, agjentët e antiterrorit po mbajnë në vëzhgim edhe persona të tjerë, të cilët dyshohen si bashkëpunëtor të kësaj celule. Personat e identifikuar nga policia si antarë të një celule që do të kryenin akte terroriste në Shqipëri janë shpallur në kërkim policor. Emrat dhe fotot e tyre u janë shpërndar pikave të kalimit kufitar në të gjithë vendin.
Të gjitha agjensitë ligjzbatuese në vend disponojnë tashmë të dhënat dhe generalitetet për kreun e celulës iraniane, i njohur me emrin Pejman, një antar i Quds, njësisë operacionale të Gardës Revolucionare Islamike Iraniane. Në kërkim është shpallur edhe Abdul Khalek Malekzadeh, që njihet edhe me pseudonimin Ferhat, si dhe trafikanti ndërkombëtar nga Turqia Abdul Selam Turgut. Për këtë të fundit, policia shqiptare ka më shumë të dhëna në dispozicion pasi ka qenë i arrestuar në vendin tonë në 2011 për llogari të Gjermanisë, por mundi të arratisej pasi gjykata e apelit ndryshoi masën e sigurisë nga burg në arrest shtëpie. Ai rezultoni arrestuar së fundi edhe në Azerbajxhan dhe Turqi, po për trafik droge. Burimet të policisë sqaruan për televizionin Klan se ndiqen të gjitha procedurat për të vënë në lëvizje dhe Interpolin për kapjen e tyre. Nga ana tjetër, autoritetet shqiptare kanë dyshime se 4 antarët e celulës terroriste mund të kenë ende bashkëpunëtor në vendin tonë. Për këtë arsye, agentët e antiterrorit po mbajnë në vëzhgim disa persona, një pjesë e të cilëve janë strehuar në kampin e Mujahedinëve në Manëz. Edhe njëri nga 4 antarët e celulës terroriste kishte qenë antar i këtij kampi. Pikërisht Mujahedinët e Mek janë në shënjestër të regjimit iranian dhe celula e zbuluar në Shqipëri kishte planifikuar sulme ndaj tyre ditën e Sultan Novruzit, pranë kryegjyshatës botërore Bektashiane në Tiranë, më 22 mars të vitit 2018, ku ndaluan 2 persona të dyshim, të cilët ishin prezantuar si gazetar. NATO mund të ndërtojë një tjetër bazë ushtarake në Shqipëri përveç asaj të Kuçovës. Ministria e Mbrojtjes i ka prezantuar Komandës Supreme për Europën një plan për modernizimin e pashalimanit me qëllim që të përdoret edhe nga Aleanca Euro-Atlantike. Pas bazës ajrore në Kuçovë, në Shqipëri mund të ndërtohet një tjetër bazë NATO-s, por këtë herë detare. Bëhet fjalë për pashalimanin e cila shumë shpejt mund të përdoret nga Aleanca e Atlantikut të Veriut. Burimet të televizionit Klan konfirmojnë se disa ditë më parë Ministre e Mbrojtjes Olta Xhaçka përmes një letre zyrtare e ka prezantuar komandantin e Komandës Supreme për Europën, generalin amerikan Tody Walters, me planin e qeverisë shqiptare për modernizimin e bazës detare të pashalimanit, me qëllim përdorimin e saj nga Aleanca. Xhaçka ka shprehur gatishmërinë e palës shqiptare për artimin dhe zbatimin e një plani të përbashkët me NATO-n për zhvillimin e mëtejshëm të bazës detare, konform standardeve të Aleancës së Atlantikut të Veriut. Në janar të këtij viti, generali Walters vizitoi Tiranën dhe gjatë takimit me ministren Xhaçka, njoftoi fillimin e punës në Kuçovë për bazën e parë ajrore në Ballkan, punimet për të cilën pritet të nisin në fillim të vitit të ardhshëm. Vitin e ardhshëm, qeveria do të ulë në 5% tatimi përfitimin e të gjitha bizneseve të cilët do të investojnë në industrinë e makinave. Gjithashtu, paketa fiskale ka mbështetje për të gjitha ndërmarrjet që do të investojnë mbi 1 miliard lek në vendin tonë. Qeveria ka vendosur që vitin e ardhshëm të mos kenë ndryshime të theksuara në sistemin tatimor vendas, duke mbështetur 3 fusha me qëllim thithjen e investimeve të huaja në vend. Në draftin e hartuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, në ligjin për tatimin mbi të ardhurat, parashikohet ulje tatimin mbi fitimin për industrinë e prodhimit të automjeteve nga 15% që është aktualisht në 5%. Modeli është bazuar mbi rritjen e investimeve të pjesëve të këmbimit të makinave dhe prodhimit të tyre, ku përveç kompanisë koreane Jura, që ushtron aktivitet prej 1 viti, është shprehur interes edhe nga disa firma të tjera në Azi, përfshirë dhe një japoneze. Lëvizjen e dytë që po bën qeveria në fushën e thithjes së investimeve nga jashtë është konsiderimi i humbjeve të biznesit për një periudhë 5 vjeçare, nëse plani i investimit është mbi 1 miliard lek apo 10 milion dollar. Mbartja e humbjeve sjell si efekt zbritjen e shumës që një biznes derdh në formën e tatim fitimit në momentin që del me fitim vitin tjetër. Paketa fiskale 2020 parashikon edhe mbështetjen e aktiviteteve sportive, ku sponsorizimet e kompanive për këto lloj eventesh do të konsiderohen shpenzim i zbritshëm në masën e 3 fishit të buxhetit që është dhuruar. Në ligjin e procedurave tatimore, qeveria do të rrisë gjobat për moslëshimin e kuponit për herë të dytë, ndërsa vetë Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka shpallur si politikë të saj ndalimin e ndryshimeve fiskale për një periudhë 3 vjeçare, e cila do të nisë të zbatohet duke nisur nga viti i ardhshëm. Raporti Doing Business 2020 e rendit Shqipërinë 19 vende më poshtë se një vit më parë sa i përket klimës së të bërit biznes, dhe përkesim më të madh ka pikërisht mbrojtja e investitorëve dhe dhënia e lejeve të ndërtimit për shkak të ngarkesës me taksa që ka kjo procedurë. Shqipëria ka humbur 19 vende në raportin Doing Business të Bankës Botërore, një publikim i përvitshëm i cili merr në analizë klimën e të bërit biznes mes 190 ekonomive botërore të mbështetur në 10 komponent kryesor. Në raportin e një viti më parë, vendi ynë renditej i 63, ndërsa në rankimin Doing Business 2020 ndodhet në vend të 82 me 67.7 pikë, duke lënë pas në rajon dhe Europë
vetëm Bosnjë-Hercegovinën e duke pësuar rënien më të madhe historike brenda një viti në këtë publikim. Nga 10 indikatorët që matet klima e të bërit biznes, përmirësim ka patur vetëm aksesi në energjinë elektrike për shkak të ngritjes së sistemit automatik të monitorimit të defekteve në rrjet, që njihet me termin SCADA. Indikatori me përkeqësimin më të madh është ai i mbrojtjes së aksionerëve në minorancë, i pasuar nga zbatimi i kontratave dhe miratimi lejeve të ndërtimit. Në këtë proces Shqipëria shkon në vendin e 166 për shkak të rritjes së barës fiskale gjatë miratimit të një leje. 3 vende janë përkeqësuar edhe në hapjen e biznesit, 4 në aksesin në financim dhe 1 në pagesën e taksave. Regjistrimi i pronës dhe shpallja e falimentit beten në të njëjtën renditje si tek raporti 2019-s, përkatësisht në vend të 98 dhe 39. Në rajon pozicionin më të mirë e mban Maqedonia e Veriut, e ndjekur nga Serbia dhe Malezi. Ministria e Financave dhe Ekonomisë lidhë rënien në klasifikim me ndryshimin e metodologjisë së matjes së komponentëve nga Banka Botërore, ndërsa e sheh si pozitiv faktin që janë marrë 0.7 pikë më shumë në vlerësimin total të Doing Business se një vit më parë. Procesi i fiskalizimit është shtyrë për të nisur në datën 1 prill. Implementimi i këtij sistemi detyron bizneset të instalojnë një software i cili raporton shitjet në kohë reale në serverin e tatimeve. Procesi implementimit të faturës elektronike, e cila do të detyrojë çdo biznes që përmes këtij sisteme të raportojë shitjet në kohë reale, do të shtyhet për të hyrë në fuqi më 1 prill të vitit të ardhshëm dhe jo në janar siç ishte parashikuar. Ministra e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj tha se kjo periudhë do të konsiderohet tranzitore, ku bizneset do ta përdorin sistemin, por nëse do të ketë vështirësi apo gabime, nuk do të ndëshkohen. Kjo periudhë tranzitore në gjykimin e Ministrisë së Financave është 3 muaj. Nëse në konsultimet publike për uzimin do dalë e nevojshme dhe argumentuar nga të gjithë grupet e interesit, nevoja shtyjes dhe me X kohë, sigurisht, ne në këtë diskutim jemi së bashku me biznesin. Anila Denaj tha se javën e ardhshme Ministria do të dërgojë në Këshillin e Ministrave buxhetin 2020, i cili do të reflektojë ngadalësimin e rritjes ekonomike në kaun e të ardhurave, por do të mbështesë më shumë se çdo vit arsimin dhe shëndetësinë. Do të filluar nga i arsimit, i cili dukshëm këtë vit ka marrë një vëmendje në vlera të konsiderueshme, por nuk do të jetë mbrapa as shëndetësia. Lidhur me financimin e rrugës Kardish Delvin, kreu i financave tha se financimi planifikuar është i lartë, ndërsa ende nuk është vendosur nëse do të jepet fond për të financuar ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Aeroporti i Vlorës është duke u parë ende, mendojmë që ka një limitim në raport me aspektin buxhetor. Kërkesës së Komisionit të Ekonomisë për dhënien e shpërblimit në fund vit për pensionistët dhe familjet në nevojë, Ministria ende nuk i është përgjigjur me një draft për alokimin e fondeve në buxhet, por nuk i pret shpresat për krijimin e një mundësie të tillë deri në fund të vitit. Gratë e Unazës së Re kanë protestuar mëngjesin e sotëm kundër ambasadorit të OSBE-s në Tiranë, Bernd Borchardt. Shkak është bërfyerja me gishtja i bëri pak ditë më parë. Protestuesit kërkuan largimin e ambasadorit nga Shqipëria. Dinjiteti ynë është më i rëndësishëm se sa gishti i Borchardt, thuaj në pankartat e tyre. Gjykata e Tiranës ndërkohë ka dënuar për shpifje me një gjop prej 300.000 lekësh ish deputetin e Partisë Demokratike Jorida Tabaku. Vendimi i tokave të zeza erdhi pas padisë së Edi Ramës ndaj Tabakut, e cila në muajin gusht të 2018-s akuzoi vëllain e kryeministrit për lidhje me kompanitë e lojrave të fatit. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Tabaku e cilëson politik vendimin e dhënë nga gjykatësja, e cila sipas saj është nën presionin e vettingut dhe në konflikt interesi me Partinë Demokratike. Tabaku paralajmëron se nuk do të ndalet, por do ta vijojë betejën e saj ligjore në gjykatën e apelit. Hetuesit britanik kanë zbuluar se 39 emigrantët e gjetur të pajet në një kamion ishin të gjithë me shtetësi kineze, ndërkohë po hetohet për rolin që ka pasur shoferi i kamionit. 39 emigrantët e gjetur të pajet brenda një kamioni frigoriferik në një zonë industriale në periferi të Londrës janë nga Kina. Në këtë përfundim kanë arritur hetuesit britanik, të cilët po vijojnë hetimet për zbulimin e identitetit të tyre, procedurë e cila mund të rezultojë shumë e gjatë. Mediat britanike shkruajnë se brenda në kontenier emigrantët kanë kryer një rrugtim prej mbi 8000 kilometrash. Hetuesit dyshojnë se ata mund të kenë humbur jetën nga një ngrirje brenda në frigorifer, në temperatura deri në -25 gradë, por dhe nga asfiksia duke pasur të pamundur të dalin prej andej. Ekspertët thonë se sistemi i ftohosi i frigoriferit aktivizoi automatikisht, ndaj është herët për të kuptuar periudhën kur emigrantët kanë dëruar jetë. Po hetohet gjithashtu dhe roli i shoferit të kamionit 25 vjeçarit,
Maurice Robinson. Hetuesit po përpiqen të kuptojnë nëse Robinson ka qenë pjesë e një rrjeti trafikimi emigrantësh apo e ka marrë kontenerin pa qenë në dieni të faktit se aty ka pasur njerëz. Është gati tashmë projekti për restaurimin e shtëpisë At Gjergj Fishtës. Në të është planifikuar gjithashtu ngritja e një memoriali. E lëm prej vitesh në mëshirë të fatit, shtëpia At Gjergj Fishtës do të restaurohet. I shpallur monument kulture prej vitit 2008, banesa e patriotit shqiptar rrezikonte të shembej. Problemet me pronarët e Truallit bën që asnjë projekt të mos zbatohej. Projekti i Ministrisë së Kulturës dhe Qeverisë Shqiptare të titulluar në gjurmët fishtiane përfshin edhe ngritjen e një memoriali në fshatin Fisht. I gjithë ky udhëtim jetësor lidhet me vende e godina konkrete të cilat të gjitha ka nevojë për prekje dhe restaurime, rivlerësime të statusit të tyre si monumente kulture, ngritjen e këndeve të posaçme dedikuar At Gjergj Fishtës në nder të poetit të veprave të lavdishme. Projekti përfshin edhe restaurimin dhe pasurimin e bibliotekës së Kishës Franceskane, kuvendit dhe shkollës. Atzetarin, gjuhëtarin që luftonte për gërmat shqipe, poetin që i këndoi gjuhës dhe ngriti në nivelin e eposit historinë e Shqipërisë dhe shqiptarëve, sot e krahasojmë me një Homer të shekullit 20. Me poemën e tij epike Lauta e Malcis, Fishta fitoi pavdeksin dhe u kthye në rapsodin e përjetshëm që i këndoi lirisë dhe vendit të vet. Tirana priti një nga festivalet më të mëdhenj të inovacionit për rajonin e Ballkanit. Infest 2019 u kthye në një pikë takim për shumë kompani të cilat sollën risit më të fundit në fushën e teknologjisë. Festivali më i madh i inovacionit për rajonin e Ballkanit ka mbledhur në kryeqytet më shumë se 1500 sipërmarrës dhe drejtues kompanish, të cilët kanë prezantuar risit e fundit teknologjike. Për kryebashkiakun e Tiranës, kryeqyteti po ecën përpara bazuar në teknologjinë e inovacionit. Tirana nuk ka më nevojë të mendojë se si do bëj atë që bëri Vjena apo Zagrebi para 200 vjetësh, që ishin ato kabllot elektrike për trolli bas. Pse? Se sot kanë ardhur autobusat elektrik, ne mund të kalojmë direkt. Projekti i piramidës do të vinë në ndihmë të rinjve të mësojnë gjuhën e kodimit. Ajo që duam bëjmë është çdo vit të trajnojmë deri në 5000 fëmijë nga Tirana, nga mosha 6 deri në moshën 18 vjeç. Pjesa informale që duam bëjmë është që të shfrytëzojmë një hapësirë të piramidës për disa nga këto lloj kompanish. Ose kompani që janë startupe, ose kompani të investitorëve angel, të cilët do të kenë mundësi të inkubohen aty, po dhe do të kenë mundësi të rekrutojnë talent. Infest 2019 është krijuar për të qenë konferenca më e rëndësishme rajonale për inovacionin dhe teknologjinë. Ekspertët theksojnë se cigaria elektronike është 95% më pak e dëmshme se ajo normale. Sipas tyre, ajo nuk përmban katran, i cili është tepër i dëmshëm për shëndetin. Ashtu si në botë dhe në vendin tonë, shqiptarët po largohen nga duhani tradicional. Sipas Shuperkës, cigaret elektronike janë 95% më të sigurta se duhani tradicional. Duhani është i dëmshëm, por cigaret elektronike janë 95% më pak të dëmshme se cigaret tradicionale. Duhani tradicional ka nikotin, monoksid karboni dhe katran, ndërsa cigaria elektronike ka vetëm nikotin. Sëmundshmëria dhe vdekshmëria ndodh nga katrani. Duke u ndalur tek Britania, ku më shumë se 3 milion banor përdorin cigaren elektronike, Shuperka sqaron edhe shkrimet e botuara në mediat ndërkombëtare. Ka ndaluar cigaret elektronike aromatike. Në realitet, në këto produkt është përdorur vaja shashit, i cili ka krijuar vdekshmërinë. Nga 7 milion duanpirës që janë konsumator duanit në Angli, 3 milion e 100.000 duanpirës përdorin cigare elektronike. Dhe fakti është që nuk ka sëmundshmëri dhe vdekshmëri. Sipas shkencëtarëve, mbetjet e depozituara në pambuk nga 4 paketa duan janë shokuese, krahasuar me cigaret elektronike, ku pambuku i përdorur në eksperiment është i pastër. Po nëse vetëm 4 paketa duan shkaktojnë kaq dëme në mushkëri dhe rrugët e frymarrjes, çfarë ndodh me ata që pinë duhan gjithë jetën? Duani vret. Në vendin tonë, prevalenca e duanpirjes mbetet e lartë. Më shumë se 35% e popullsisë shqiptare është duanpirëse. Me shqetësim shihet rritja e numrit të femrave që pinë duan. Për këtë arsye, ekspertët thonë se cigaret elektronike po shihen si një nga alternativat për të lënë duhanin.
Dua Lipa do të sjellë shumë shpejt një këngë të re, ka zbuluar vetëm disa pjesë të saj, të cilat kanë ngjallur interesin e madh të fansave. Bjonde me një kostum intim të verdh, geta të zeza të holla, një look që duket se sjell vitet 80, Dua Lipa njofton se së shpejti do të sjellë për publikum këngën më të re. E titulluar Don't Start Now ose Mos fillo tani, kënga duket se i dedikohet një histori e dashurie që ka përfunduar, por më shumë se teksti, ajo që të lë pa fjalë është dua. Me një sfond minimalist në tonalitetet e gris, dua arrin të bëjë lëvizjet e saj më seksi vetëm mbi një karrige. Këngëtarja shqiptare duket se do të nisë një epokë të re pas një pauze në rrjetet sociale dhe pas ndryshimit të ngjyrës së flokëve, domethënë se kjo thuajse gjithmonë tek femrat. Don't Start Now do të vi për publikun më 1 nëntor, teksa fansat mezi e presin, siç shkruajnë në komentet në rrjetet sociale. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.